Këto ishin probleme që unë desha të sjell në vëmendjen tuaj, por jam i hapur për çdo çështje tjetër që ju mund të ngreni. Daniela Maloku, Report TV. Në fakt kam dy pyetje. E para lidhet me zgjedhjen e presidentit. Ju e konsideroni një proces farsë ato që ka nisur Edi Rama, ndërsa nga ana tjetër kërkoni që opozita të mos bëhet pjesë e kësaj farse duke mos u ulur në tryezë me grupin negociator të Partisë Socialiste. Në këto kushte, çfarë duhet të bëj opozita për të mos lejuar Edi Ramën për të kapur edhe një tjetër institucion atë të presidentit? Pyetja e parë. Dhe pyetja e dytë, ditën e djeshme ose të paktën dje është njoftuar që SPAK do të nisë hetimet për sa i përket dosjes së Çez, ndërsa zoti Tauland Balla, po ashtu ditën e djeshme nga foltorja e kuventit, i ka bërë thirrje që të hetoj edhe Sali Berishën. A i druhet Sali Berisha një hetime të mundshëm nga SPAK në kushtet kur edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë deklaruar se do të bëjnë gjithçka për të luftuar, po themi, korrupsionin në Shqipëri? Faleminderit. Faleminderit. Lidhur me pyetjen e parë, procesi i zgjedhjes presidentit nuk është një kurrë një proces i zarfave të mbyllur, të sekretuar, por kjo është një damkosje e procesit. S'ka ndodhur kurrë, janë zgjedhur një numër presidentësh nga 90-a gjerë sot, kjo nuk ka ndodhur ndonjëherë. Dhe në këtë proces, në këtë mënyrë, nuk mund bësh kur të përlyhesh, të përfshihesh. Jemi duke ndjekur live konferencën për shtyp të zotit Berisha, sa ka që Kryeministri Rama ndodhet në Lezhë, në një vizit në sipërmarje, në një sipërmarje familjare, që është mbështetur nga skema i parë, dhe ndjekim. Opozita nuk ka votat për të mos e marrë Edi Rama këtë institucion me datën 26-27 prill. Opozita duhet të ishte të rënë rrugë për duhet ishte prilli ka ik për grabitje zgjedhjeve të flas për grabitje zgjedhjeve. Opozita në vazhdim për një proces të arkivuar nuk ka një arsye të jetë. Opozita mund të jetë në shesh për këtë batërdi, për këtë super spekulim të çmimeve, për këtë vjedhje masive, mund të jetë në shesh kundër organizatës kriminale të incineratorëve gjerësot, e keni parasysh. Nga të gjitha ato që panë shqiptarët në komision, nga komisioni, ka vetëm një të arrestuar më tepër, dhe kjo është Blako. Se Lefteri ishte arrestuar për para. Falë një padije që kishte bërë, mos gabohem, zonja Kryemadhi ose LSI-a në SPAK. Dokumentat e pak undërshtueshme që kishte dorëzuar. Kjo, përsa i përket çështjes, jo një